Të ndëruar shikues, sot është dita botërore e njerëz prej anomalive më të shpeshta që ndodhin te posalindurit, bëhet fjalë për spina bifida. Sot në Kosovë do të shënohet pra një aktivitet sensibilizues lidhur me këtë datë, këtë temë. Në studion e Mëngjesit Kosovë kemi po ta ilustroj Delfin atë që po e thua. Faleminderit për ndihmën e ngjarjes. Sot është dita botërore e spina bifida. Po shihet, besoj është edhe një motë shumë interesante këtu, edhe siç e përmendëm, ka aktivitete apo jo që shënohet edhe në vendin tonë kjo ditë, edhe me konferencë, pak a shumë që është një konferencë shkencore, por edhe me aktivitete në qytet për fëmijë. Gjithashtu dhe fëmijët do të pajisen me disa purata nga organizatorët e mene në studio. Janë dy të ftuar, me ne është Valbona Nushi, Stavileci, është pediatër nefrologe, Destan Kryeziu, urolog. Mirëmëngjes dhe mirëse. Mëngjes i mirëse. Atëherë, ne pak a shumë e dim, por për opinionin publik që nuk e din se çfarë është spina bifida, mund na shpjegoni pak në disa pjesë detaje. Spina bifida paraqet një defekt të boshtit korrizor. Unazat e boshtit korrizor mbesin të pambyllura dhe aty del mandej pjesa palcës korrizore. Në cilin nivel, varësisht në cilin nivel lajmërohet ky defekt, mund të ndodhë në nivelin prej unazave të toraksit, mund të ndodhë edhe më poshtë të unazat e bishtit të korrizit, dhe më varësisht edhe anomalitë dhe lajmërohet edhe mungesa e funksionit apo dëmtimi funksionit të atyre organeve të cilat i nervohen prej asaj pjesët të boshtit korrizor. Kjo anomali lajmërohet për arsye të ndryshme, që është dhe realisht ende saktësisht të themi 100% nuk dihet shkaku, dyshohet shumë në anomali multifaktoriale që mund me qenë agjenset nokset e jashtme, po një prej faktorve të cilin e kanë identifikuar është edhe mungesa acidit folik. Pra ndaj, saktësisht të përcaktojmë, nuk kemi mundësi cila është anomalia sakt. Shkaku kryesor apo shkaku i sakt i lajmërimit të kësaj smundje. Detektimi, dëmtimi fillon, më thonë, kur ndodhë kjo në shtatzani, ndodhë në javën e 3-4. Atëherë fillon mbyllja këtyre unazave. Po nuk është që nuk mund vrejt kjo me antë ultrazërit, apo jo, kjo vrejt shumë letë dhe nuk e di pse. Po, kjo vrejt letë, mirë po vlejt tek në javën e 18 të shtatzanis, jo dhe më herët. Mund, jo, nuk është edhe aq vonë, sepse në përëndim ekziston një skriningu i shtatzanis, që është i obligushëm të bëhet një javën e 20, edhe atër mund të detektohet. Ndërsa tek ne, ende nuk është ashtu të i futur plëtsisht i obliguar skriningu i organogenezës një javën e 20, dhe për këtë arsye ndoshta edhe na hup detektimi. Ka raste kur edhe nuk dinë prindërit që kanë me këta anomali dhe kur të lindë fëmija vetëm e shohin. Ja dhe që është vonë atër, apo jo, për të reaguar edhe për të bërë një shkam më tepër. Atër vazhdojnë trajtimi edhe menagjimi. Po, doktor, ka dhe komplikimet të tjera që mund t'jep kjo se mundja, po jo komplikimet të tjera ansore dhe të veshka, për shambull. Sistemi nervor, komplikimet të pacientet, apo në një thëmë të fëmijet dhe individet me të lidhjo me spina bifida, janë të shumë ta. Qyshtë fillim shihen të lashet me sistemin urinar. Të lashet më të mdoja të këta individ fillojnë me ecje, të do thëmë, ku 95% kam të lashet me ecje, pas taj të lashet me sistemin uridar në kuptimin e sprazës e fshikës uridare, inkontinencës, pastaj të lashët me konstipacion, ose me fjallë tjera në popullat kapslët. Këta fëmi nuk mund të asbrazin fshikët uridare, ose lagën, edhe nuk mund të asbrazin zorën e trash. Të lashët tjera vinë, janë pakës më të vogla, mirë për dhe ato që janë një parë kërkojnë të rejtim fëmiin edhe për përindrit edhe për komunitetin, janë obeziteti, vështërsit kognitive të memorjes, problemet sociale, pastaj problemet metetiva që duhet trajtime, edhe ma vonë në moshën e të rritur edhe përmjën dhe problemet seksuale. Ne, të përthonë, në aspektin orologjik, kisha mi përmend vetëm disa përqindje, vetëm 5% e fëmive apo individve të lidur me spina bifida e mund të asbrazin komplet fshikën urinare. 95% të këtyre individve kanë të lashen në asbrazin e fshikës urinare. Të lashen në mos mundësine mbajtjes urinës, në kuptan lagja,
dhe gjithashtu të lashen në urinim të shpesht apo me fshik të tejdishme. Pra ata kanë nevoj shto për një shumë shpesht. Shumë shpesht që të urinojnë ose për ndryshe do të plagën. Mm-hmm. Si komplikime më të vonshme që do të ishin, që do të ishte më rëndësishme të përmendja, komplikimet më të vonshme do të ishin pamjaftueshmëria e veshkave. Mm-hmm. Insuficienca veshkore që dhe para 20 viteve gati 95% të pacientave në moshën 30 dhe 40 vjeçare kanë rënë me dializë. Tërsa sot me marrje dhe trajtimin, menaxhimin e komplikimeve të sistemit urinar është zvogëluar në minimum të lashët me funksionin e veshkeve. Dallojmë në vendet në zhvillim deri në 50% të këtyre individëve kalojnë në dializë, ndërsa në vendet e zhvilluara është zhvilluar në 1.7%. Kisha ndryshe vetëm diçka këtu, doktor Destanin më plëcu tek problemet e boshtit korrizor, mbarësisht në cilin nivel ndodh hapja, mos mbyllja e këtyre unazave, kemi edhe dëmtimet. Edhe në logjikën e, si themi, në logjikën e përgjithshme, nëse një fëmijë ecë, atëherë defektet, konsiderojmë se defektet janë më të vogla dhe nëse mendojmë thjesht, ashtu do të jetë. Mjë po duke ditur se i nervimi i cili vjen për fshikzën urinare, vjen në nivelin më të poshtë se sa që është i nervimi për ecje, atëherë duhet mi pas parasysh që është tepër e rëndësishme. Dhe nëse ecë një fëmijë, ai nuk do të thotë që nuk ka pengesa me zbrazit urinës edhe me zbrazit zorës trash. Prandaj intervenimet në këtë në trajtim të fshikzës urinare dhe të zorëve duhet të fillojnë qysh në periudhën neonatale, pa pritur nëse fëmija do të ecë apo nuk do të ecë. Nisëm si duket pak tjerë është të flasim për komplikacionet. Edhe për shkak të kohës, po. Po, por desha të di si bëhet diagnostifikimi nëse nuk vërehet gjatë shtazanisë. Po, është e dukshme. Është e dukshme. Se kemi dy llojet e spina bifida, është e hapur dhe e mbyllur. Po. Kur është e hapur, më sigurisht është më... Po, e hapur shihet më lehtë, pa tjetër. Do më thënë, e hapur shihet më lehtë. Mund të jetë me prominim edhe të pjesës e modullës spinale, por mund të jetë vishë me përjesën e meningjeve, ku pjesa spinale kursehet. Vashësisht nga ky lezion edhe i kemi ato dëmtimet edhe komplikacionet më të rënda. Po të format të cilat janë okulte, shihin ato deformitetet, do devijime që janë dështrembërime, është krijimi një forme zv të boshti, të pjesa e pa, ka shumë si shpeshojmë edhe në pamje, apo jo, në ekran. Po. Edhe nëse është spin bifida okulte, që nuk vrejhet dukshëm, edhe nuk kemi përminimin e modullë spinale, ndodhin shqetësimet edhe me urinim, edhe me fshikës urinare, edhe me zotë trash. Me qenë se mund të kemi ndjeshmënin jo shumë të madhe të urinimit. Do të thotë nuk e ndijim që fshikza jonë është mbushur plot dhe ka nevojë për zbrazje. Edhe atëherë me regjim të rregullt të urinimit mund të shpëtojmë pa zhvillu komplikacione më të mëdha në veshkë. Desha vetëm të dërgoj vetëm një sekond se jemi një ekip të përbërë prej pediatrit, kirurgut të fëmijëve, urologut, uroterapistët, të cilët e bëjnë një punë të palëshme në trajnimin e këtyre pacientëve në zbrazjen e fshikës urinare dhe të zorës së trash. Vetëm desha të informoj që të gjithë prindrit që do t'jen të informuar dhe sot në të cilët të këta pacientat të cilët do t'jen të informuar se si i bëjmë këto punë me uroterapeutin. Që nga shumë interesante kjo, se ka nevoj shumë njerëzit të dëgjojnë edhe këto këshilla, po përdu ndalim se është pak minuta, në fakt e shumë korreshtje, po për trajtimin edhe mundësit që ju i keni këtu në qendrë klinike universitare të Kosovës për t'i trajtuar këto raste. Doktor? Po, fillojmë së pare të këta pacienta metodat diagnostikuse. A janë kushtet, a ka njerës mjaftushëm, ekspertizë mjaftushëm? Mund të themë se ekipa jo në urodinamikës është ndoshta edhe vetëmja në këtë rajon, në rajon më të ngusht, po flasë në Kosovë, në Shqipëri dhe Macedoni. Me shumë siguri është ekipe vetëme që merët me këto të lashe, të pëthonë me këta pacient të kësaj natyre. Po, e kemi aparatin e cistometrisë, në fakt është ekzaminim urodinamike, ku bëhet një testim dhe vlerësim i sistemit të urinarë, në nënkuptimin e funksionit të fshikës urinarë dhe sfinkterit. E shofim se si fshika urinarë po bën punën e saj, që është problem kryesor të fëmijët me spina bifida. Fillojmë
me ekzaminime laboratorike, me ultrazor, pastaj bëhen imazheria radiologjike, rentgenat, scintigrafin dhe në fund kompletohet me urodinamik. Ekipa jon e bën një punë ndoshta unike në këtë rajon. Shumë mirë mendoj. Që opinionin ndoshta nuk e din. So, ja, po jemi këtu për ta bërë të njohur për opinionin, po. E dim që nuk jemi mirë me statistika zakonisht, por sa ka fëmijë prekur nga. Pikërisht arsyeja që sot po organizojmë ditën botërore është që të krijojmë një regjistër të këtyre fëmijëve. Ju thash është stigma, është diskriminimi e cila i pengon njerëzit më lajmëru realisht sa ekzistojnë në Kosovë. Mirë, po prafërsisht në përqindjet të cilën ne kemi siguru dhe i falenderoj shumë neonatologët që na kanë mbështetur, na kanë siguruar këtë regjistër, është prafërsisht 3.5 në 10.000 fëmijë. Domethënë është që jemi në raport me vende të tjera? Jemi aty aty? Ngjajshëm. Domethënë në vendet të cilat perëndimore, domethënë jemi në atë nivel. Ngjajshëm. Në fakt ju na keni sjell disa materiale që do t'i shpërndani edhe sot për fëmijët apo jo, edhe për fëmijët që kanë probleme të tilla që janë duke u trajtuar në spital, në klinika tuaja, por edhe për, nuk e di, për qytetarët e zakonshëm, që ishte letushka, materiale të tjera që do të shpërndahen në qytet apo jo. Sot në orën 11 e kemi takimin profesional me multidisciplinar, me qenë se trajtimi të spina bifida është gjithë përfshirës. Problemet janë më të shumta, prandaj edhe një ekip më i gjerë duhet të punoj. Ende nuk kemi udhërrëfyes tonin. Qëllimi është që të krijojmë edhe një udhërrëfyes tonin që fëmijët të dinë në cilën kohë cilin ekzaminim duhet të bëjnë që të pengojnë zhvillimin e komplikacioneve dhe shpresojmë shumë në kontributin profesional të gjithë ekspertave të cilët i kemi ftuar në atruezën tonë të punës, ndërsa në ora 12 kemi takimin në shesh Zair Paraziti, i ftoi të gjithë të interesuarit për këtë smundje, sidomos i ftoi pacientët të cilët janë me spina bifida, me prindërit e tyre të vinë, të takohen me ne, të shohin mundësit të cilat ne i ofrojmë për një ndihmë atyre. Edhe shumë mirë që po bëni një aktivitet të tillë. Ne në fakt kas kishim kohë, edhe shumë interesante gjithë tema, po besoj një ditë tjetër mund t'ju ftojmë edhe pak më gjatë të flasim edhe të marrim edhe këshilla profesionale nga ana juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ndoqët bisedën në studio, tutje vjojmë me lajmet e orës 8.